Oda është vetëm një dhomë brenda një shtëpie tradicionale shqiptare, e cila shfrytëzohet për pritjen e mysafirëve. Paraqet një monument etnografik dhe një institucion të rëndësishëm shoqëror të trashëgimisë, të traditave dhe të vlerave tona. Një ode e veçantë gjendet në Vegracë të Kaçanikut, atë që vjetër sa nuk dihet kur ju vu themeli, e atë sa e vjetër është edhe e vlefshme për familjen e Kosovën. Këtu të jem rritë vërthet, se baba im ka shenë me dy vlazën, baba ka shenë me Risa e Gjeselman, baba e Beratit, edhe odën nuk e dim saksisht sa është e vjetër, por në pas pleshve që kim pas, ata veç e din që edhe baba i babës, dhe në gjyshi jo, nuk e ka majt men për më. Po plus jetër se e pas një kushëritonin, e ka vdek 104 vjeqarë, veç ka qenë dikën 96 vjeqë më dukët, kërë kanë pyjtë për safer plesh të otë, i lazë e kështë emne, dhe ban me, a e din kur a marru kjo, dhe jo, dhe nuk di. Po ndryshimet kërë ka pyt, i ka të regu për, ne e thëmë trapazan të kohulli me, drasat e plafonit, edhe tjegullet i ka pas qeremide të kalapit i kanë thanë. Ato thot i kime e rëtlu, edhe kërë janë thuj i kime ndërru. Ashtu është originale, por a fërshisht që shë dion 200 e mbi 223 vjetë ka. Mandej, shumë gjana i tregojnë, për Beramsurin nuk e di, i Driseferi, ata edhe plesh kanë tregu, se kanë di sakt që ka edhe këto e këqë. Po kjo ka qenë gjithmonë derën e hapër. Ka nërë për shamel prej, prej ravesit me shqit, rrëshës e pendi shka, ku me shku shka në Selmanit, dhe mund tajgjës bëbës vëratës. Se e ti ka taku dhe da ka qëkë me vjetër. Kër ka nërë me fshi masinat, se në maj mene dhe kërë kënë fshi me kuaj, lëmë, e më ndekë kërë dole i kazani me avull, e vonë traktori, vish, këtu e kanë pas kanë në kënë gjithmon, gjithë dhe otarë kalimtarë. O da ka shërbi këto, po i themë sinqerisht, jo veç o da jonë, po gjitha odat, mu më duket kanë qenë një fakultet e atheshëm, që kanë arë njerë shumë urtarët fort, kanë në disa këshila për gjeratët, edhe kanë të regu historit shumë ta. Si që ishte një Ibrahim Lutfion nga Mitrovica, e të shetë di historin mirë, atërve që kam ditë. Ose për shaman së kërë ishte Ibrahim Sërnila, Krajinsa, kë më lajdrizi, për më lajdrizi kërë flirëshin, kërë flirëshin njerës atëtarë. E mu më ngulitën në kujtes, po, ma vone, kemi gjithë të lezumë. Atër, gëjar ishte për qëllisaria, në gjarit. Edhe më të vlefshme e bën prania artefakteve të cilat janë begatia e kësaj ode. Artefaktet shumisa janë të familjes, shumisa është edhe veku atje. Bile beratit njerë i përthanë, ku është veku, se i shka me palum, se pashe, e s'ka vanë mështëri. Atëher i kanë përnu qëllima, jana, fshilakt, kërët i kanë përnu me vek, edhe elementet, jo elemija, jo, si krahën e ka pasat me hipejt. Tani, utimit i kemi bo, si rrugë si me pasë, rrima elektrike ka hiti kërë fund 68-ës. Në Oda janë bajtur kuvende, janë marrë vendime, janë organizuar fejesa e martesa, janë pajtuar gjaqe nga tresa, janë kryeritet fetare, e po ashtu zbatimi kanunit ka qenë një nga çështjet kryesore të mbledhive në Oda.
në të gjitha tre vështirësitore kanë funksionu. Nën mesjet e maherët, tre kanone, kanoni Lek Dugagjinit, kanoni Skënderbeut dhe kanoni Jugut. Por ne si Kosovë jemi pjesë përbërës e kanonit të Lek Dugagjinit. Kanonet kanë shërbye, ka qenë legjë, ka qenë kod. Në vend të gjyqeve, do më thonë, ka përdor ligjet kanoni. Për shemë vrasjet, pajtimet e gjoqeve, martesat, ndarjen e tokës, e tjere, e tjere. Nëse ka qenë një dëras, dhe ka qenë një gjak, dhe ka dal, nëse hakmorsi, ka dal për t'ja mor gjokun, nëse ka pos një gjinif e mëruar, një grua, apo një vajz, nuk është vra personi. Se këta e kanë bëjt kanuni, se ka shku një jam e dë. Këta e kanë kanuni Lekës. Festa tradicionale gjithmonë kanë pasur shije ndryshe, e tillë është edhe kjo fejese cila u realizua në udën e vjetër të Berat Luzhës. Gjithçka filloi me këngë valle nga vajzat që edhe veshjen e kishin karakteristike. Pas erdhi mësiti për të kërkuar dorën e nusës, mirë pritet nga familia, ndërsa vajzat i shoqërojnë me këngë të vjetra me death. Kërdo nëset. Yes, sir.
Tradicionalisht, dora e nusës kërkohet në emër të Zotit, e më pas familjarët e bëjnë për hajrin, apo japi lajmin e gëzueshëm se po japi nusën. Po me që shqinë në aton, që shkini kalu rrugës, mirë është në shkallujmi. Usë po të bëjnë lërë në dërë sikës të cilë me antonën. Pa në lërës të juve. Aja ke lypë qikën hasarnit për djallë. Ja kom lypë. Zoti ka bo emër edhe i Zoti shpis ta ka vonë. Falimnere. Ishova me të mira o burë. Hajë poqë e falimnere. Zoti ju në rrë. Falimnere. Hajë. Këngëtarët që kanë qenë të ftuar në darsëm kanë kënduar me duar në vesh, pa instrumente, si para lajmërim se edhe këngëtar ka në këta heng. Festa në Udën shumëvjeçare nis me shpërndarje të cigareve, kafes, sofrës e begatuar me ushqime tradicionale shqiptare, në tingullin e mirëfill të muzikës popullore me instrumentet e veçanta shqiptare muzikore.
Perel kuft, fejese e djallit, na me gzim të ty knuj pak ty trikong. Shala, që zemra ju knuj. Me gzim o trashigovshin me të mira. Qender qati din i shtepi, na janim ledhur shumë rini, jehoni konga qivtelia, ej, sa gezim që komalisia. Thank you.
Mikpritja shqiptare burimin e ka Teudat.